Një festival me ngjyra të arreshme për të ndriçuar shpirtrat e vogulushve në ditën e 1 qershorit. Gjimnastrada festivali tradit me grupe valtarësh, balerinësh këngëtarësh, talenteve në sport, me pjesëmarrës nga të gjitha trojet e Shqipërisë, dha mesazhe të rëndësishme përmes performancave të talenteve të rinj për të dashur tjetrin ndryshe e për t'u gëzuar jetës. Themeluesja e Gjimnastradës Mimoza Mevlani, pas 30 vitesh suksesit të këtij organizimi, ndan një lajm të veçantë. Sot është dita 1 qershori dhe në një farë mënyre i kujtojmë për të sjellë buzëqeshjen këtyre fëmijëve. Duhet të punosh që herët me ta për të filluar dhe për të rënjosur tek ta, jo vetëm atë dhe dashurinë, sepse ne ruajmë dhe traditën, por edhe me fjalë të cilat përcaktojnë bukur dëshirën e shqiptarëve për të qenë të gëzuar. Shpalosim gjithë larmi të bukur arritjesh. Por pjesëmarrja ime në World International Gjimnastrada 2023 në Hollandë, në Korik, është pikërisht dhe kjo një arritje shumë e madhe. Mënyra e konceptimit të festivalit është ndjellëse për fëmijët. Sipas koordinatorës së programit, ata arriten së bashku me magjinë e festivalit. Ishte një aktivitet i shkëlqyer, është një punë në vazhdimsi që ka gjithmonë ngritje. Po ti rikthehemi mbrapsht gjimnastradave, i shohim që kanë qenë të vegjël dhe tash kanë shkuar në universitete. Fryma mes grupeve të talenteve të rinj dhe puna e vazhdueshme për të finalizuar lëvizjet gjatë interpretimeve në sken është një prej elementëve që veçon drejtuesja e International Dance Academy Tirana. Bukuria është që afrimiteti midis grupeve të çdo lloji rrethi, siç erdhën sot nga Shkodra, Lushnja, Kosova, nga gjithë anët e Shqipërisë, bëjmë performanse në mënyrë të përsosur me shumë shpirt, me shumë dashuri. Në përfundim të festivalit, grupet u vlerësuan me çmime.